Rreth 75.000 demokratë votojnë këtë të diel për të zgjedhur kryetarin e partisë. Ylzim Basha kërkon rikonfirmimin për herë të tretë, ndërsa përballë tij në garë janë agron Shehaj, Edit Harxhi dhe Fatbart Kadilli. Votimi u hap në orën 8 mëngjesit dhe do të mbyllet në orën 19. Në të gjithë vendin janë ngritur 76 qendra votimi, ndërsa në selin e Partisë Demokratike votojnë antarët e kryesisë, antarët e Këshillit Kombëtar, deputetët e qarkut Tiranë, si dhe antarët e degës numër 2 të këtij qarku. Me përjashtim të zonjës Harxhit, të gjithë kandidatët e tjerë votimin do ta kryejnë pikërisht në selinë.